Kryeministrin Kurti kishte pritet të jashtëzakonshme dhe kishte quajtur bashkëpunus, madje kishte quajtur ish partitë që gënjeshtare në një mënyrë pse e kanë paraqitur Albin Kurtin ashtu, për shkak që Albin Kurti ju duk shumë bashkëpunus dhe gjatë rrugës së tutje hasin e probleme dhe tha prap jo Albini ko ka po i ketë që që i këni thonë jo. Pra, në kohën e pandemis nëse mbaj men, ka qenë një gjuhë për bashkë, një komunikim i sak me styne, mirë kuptuës, i dashur në kuptimin e mirë të fjales, në aspektin pozitiv politik, por pas disa muajve, fillun me akuza dhe kundër akuza. Konsideroj që profili i kryeministrit Kurti me administratën Trump nuk mund të përshtatet as shumë, aq ma shumë në proceset cilat jemi. Pra duhet t'i shëri tjetër në Kosovë në mandat në Trumpit, a i bjekë shumë? Prandaj, si pas disa informatav, që i kam, që besoj që mund t'jen të sigurta dhe është në shqyrtimin e ti, kryeministri Kurti mund t'ashe për një pozicion strategjik ma të dashur pozicionin për president të Kosovë, sësa për kryeministr, dhe më varet shumë edhe pas gjedhjeve në Kosovë. Por që është një ndikim jashtëzakonshëm i madh dhe i vështirë për të përballur kryeministri Kurti me kërkesat që vinë nga administrata Trump, mund të jetë shumë i vështirë se ne e kemi pa, veç të përfundoj ide, nëse bëjë se si të rëhytë asë një, nëse bëjë veç të... Burimi që të pas ka informu është i pasakt, veç ka shumë. Ojo, për burime të vëves, muj me të besu ma shumë këtë rast, por ashtë mu mbetet me besu asë burimi kam ose tani, nësë i marrë më të dytë. I kresht të njësë për qëti fakti që mund t'i kemë bëvurimet më të besushme, për ta konfirmoj që është pasak sëpse synon mandatin e dytë në kryetë qeverisë. Edhe pjesa jam mund të mirë të pasë, atër mandatin e tretë mund të flitët. Letët me pa për tërmen. I tha burimet të vëvës dhe pëzharje pranoj që në base janë, burimet e tuja kush janë? Po, gjësësi prej vëvës, të dhënë i kumarë. A, prej vëvës. Pej kolegve të gjëvdetit. Këto janë pashëtheme që kolegë të zonit opozitë. Një politikan, një politikan strategjik mund të strategjikët të tila, përshka që kjo nuk e dëmëton hiqë, nuk e dëmëton as pak. Po, jo, bre, më së frikësoni se nuk e dëmëton as pak, as vëvën, as kryeministin Kurti. Le bile mund të jetë shumë strategjike, përshka që po flitet një... Në pashëti, besaj. Jo që duhet ta... Kështë duhet ta... Si do mos, ish PDK-ja që sot është në vëve, ish PDK-ja që sot është në vëve, mindis dhe prët PDK-n, me pas bashkë koalicion, ma dje pju pëlqen këgja shumë edhe Bedri Hamza, kuj? Për kryeministër, ish PDK-s që sot janë në LDK. Kuj, kuj për e PDK? Si pas burimeve tua. Jo, si pas burimeve të mija. Po, që ka janë burim, që adalojnë burimet e tua dhe të mijat? Përveç që e kanë listë të vëvës, më nëshmi pas mitësit. Nuk e di cilat janë tua, po e di cilat janë të mija. Të dyjat qenë kanë nga vetë vendosje. Jo, nuk e di cilat janë ti, mund të thot nga vetë vendosje, po nuk e di cilat. Zoni e thanë nga të jetë një lider që ndryshon nëse projektant nëse president në raport me shtetë bashkuar. Në raport me shtetë bashkuar. Përshojnë me simpati, adi përshojnë Bedri Hamza me simpati kjo. Mund të mos jetë... Nësë një rrethon në racioni... Mund të mos jetë plani... I atë në burimeve se për i përmend. Por plani dytë... Ka ndonë nëse do të bëtë president zoti kushtë në raport me shtetë bashkuar. Që ka ndryshon? Ideja është që në momentin që kryeministri Kurti synon presidencën, ndërsa kryhen këto obligimet e randa dhe negocimet me administratën Trump, mund të rikthejet për sëri në kryet... Qëta është të bosak se gjimnastikat se levalje? Jo, qërë që është... Ideja që... Në ato hipotezat e gjimnastikat se levalje, qëta jetë të i bosë... Pra ndaj strategi... Në po flasin për strategi... Fatë këtësisht, ne me ndojmë shpesh herë dhe për interesin tonë se qka tutje. Tash, është në vështirësi kryeministri Kurti me bashkëpunu me Trumpin. Me jarë kërkesa, jo, jarë kërkesa prej Trumpit, për shkëmbel teritore. Grenolli endë nuk është sekretar shteti, nuk i ka vendosur, nuk i ka për administrator.